Mosha e tretë është kategoria e cila përjeton më së shumti frikën e të kaluarit një jetë në vetmi. Shpeshherë ata ndjehen të braktisur nga fëmijët e tyre dhe kërkojnë mbështetje emocionale, qoftë edhe ekonomike, nga njerëzit përreth apo institucionet. Ndaj së fundmi është vënë në re se janë arritur ndjeshëm kërkesat për strehim në shtëpinë e të moshuarve. Drejtoresha e shtëpisë së moshuarve në Durrës, Megji Hasani, shprehet se kërkesat janë rritje për të regjistruar pranë qendrës ditore, veçanërisht me fillimin e pandemisë. Ka pas kërkesa shumë të larta, por pamundësia që ne kemi ekziston pasi dhe kapaciteti i qendrës kaq është, do të thonë është në për 110 të moshuar. Dhe kur ne bëjmë një zgjedhje rreth të moshuarve që kanë sjellur dokumenta dhe duan të regjistrojnë, ne duhet bëjmë të gjithë kanë nevojë, pasi të gjithë moshat e treta kanë nevojë për kujdesje, qoftë ndoshta jo nga ana e ushqimit, por qoftë dhe një për kujdesje ndaj njëri tjetri duke bashkëbizetuar apo një punojse social që mund t'i marrë një mendim. Por mundësia jonë është kaq, kërkesa kemi shumë, gjatë pandemisë janë rritur për shkak të situatës, sepse si që dim dhe kufit kanë qenë të mbyllur dhe ndoshta dhe të afërmit që kanë pasur apo fëmijët që kanë pasur jashtë nuk i kanë ardhur dhe janë ndjerë dhe më të vetëmuar. Ajo ndau me ne edhe kushtet që duhet të plotësojnë të moshuarit për të bërë pjesë e qendrës. Kushtet kryesore janë, e para të jenë të moshuar, pra të kenë mbushur moshën e pensionit dhe të kenë të marrin një pension. Pagesa që ato marrin duhet të jetë minimal. Me pagesën e tyre ato mos përmbushin dot kushtet që ne t'i ndihmojmë. Një ditë normale e të moshuarve fillon në mëngjes, qendra hap që në orën 8. Por të moshuarit fillojnë të vinë diku nga ora 9:30. Duke qenë se ky është orari që ne fillojmë dhe shërbejmë kafen ose çajin ose të dyja në varësi të dëshirës së të moshuarit. Deri në orën 12:30, pra kjo har kohor, të moshuarit marrin shërbimin social nga katër punëse sociale që ne kemi në qendër. Hasani tha gjithashtu se kufizimet e pandemisë kanë bërë që qendra mos të frekuentohet për momentin deri në përfundimin e vaksinimit të gjithë të moshuarve. Qendra ditore të moshuarve është një sektor i shërbimit social dhe ne varemi 100% nga Bashkia Durrës, pra gjithë financimi vjen nga Bashkia Durrës. Për momentin të moshuarit nuk e frekuentojnë qendrën sepse siç ju thash, ato janë 110, janë shumë. Ne jemi në proces vaksinimi me të moshuarit. Katër punonjëse sociale kanë secila të ndara në grupet moshuarit e tyre që i telefonojnë çdo ditë për të pyetur si janë dhe çfarë problematikash mund të kenë. Gjithashtu një herë në muaj ose dy herë në muaj në varësi të dëshirës së moshuarve, ne bëjmë një pako ushqimore me kuotën ditore që ato kanë, pra që është e tyre, dhe ja dërgojmë të gjithëve në shtëpi. Në shtëpinë të moshuarve në Durrës janë të regjistruar 110 të moshuar, pa aq sa është edhe kapaciteti i kësaj godine.